Jo, nuk kam emocione, jo. Nuk i. Edhe më kanë thonë që kënon mirë? Te dikon. Te dikon, çka kënon? Tallë tallava. Rasja i gazel ose një taksim. Shtë të shpe. Tasha? Po. Specialin tim personal e përshëndas Valonin. Valon Amal Shalë. Wangoni zhu kaman aman, o ju more vllasnie. Hajt, hajt! Faleminderit, o. Po, po më doket pa e qalla ke keqe. Qe që shnohet, qe që shnohet. Qe që shnohet, Bajramit jepja mikrofonin. Rap, kështu shpejt, pa, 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 pa. Shpejt, shpejt, u, mi nish ka bon kë. Hajde. Që ato shka bëjsh në bife? Po. Ama Jo, shumë veç m'ja bu shpejt. diçka. Hajde. Dënë me lënë me bojë, se bënë me kajtë, bënë me bënë me kajtë, kajtë, shkënë të dorë, më në vogël kam për dritë, bënë me dikë, bënë me prit, bënë bënë me Nash të bënë murri. Shkurt është, shkurt është. Për ju që s'mujtet mi kap në nga dalë sun, qofse e inçizoni edhe rëshoni me slow motion, del që është të lexu menyn në restoran, çka ka pas krejt. Balan, Balan. Urdhno. Kë Bajrami edhe Kiken, që shi thënë bë? Fol, Maf, maf. Fol. Po jo bë. fol më. E krejt. Ti përzin fjalë. Mos e lejo kërkush me ti përzi fjalët. Thu ma masanej. Ta shkojmë të nxe. Janë bo tre këto. Kush më? Dard, hajde qëto analist. Ja, ma mikrofonin se e Kike aty. Ja, s'ka mikrofon. Jepja, jepja qatë mikrofon. Që e Dard, ti kimi analizu qikat që tash, qikat kanë me na kallzu, kena mi u bo të katrave ka i pytje, edhe ti ki me kallzu cila ka ditë mas miri. Okej? E tha Eldorado, tha dashuria dhe respekti janë një. A shet ti që është një? Gane, hajde pi Ganës. Është si pas teje dashuria dhe respekti një? Se ti mund është mi Jo, respekt... ndërsa me ndëris, kom thënë, dashuria dhe respekti janë një, po nëse nuk ki respekt, s'mund me pas është dashuri. Okej, okej, po pajtona, unë e pi bëj pyetje ndryshe. Po, okej, bani pyetje ndryshe. Te e tha ato tonën. Tash unë e du me dalë te e jona. A mundet dhe me thonë dashuria dhe respekti më konë një? A mundet me pas dashni pa respekt, a mundet me pas respekt pa dashni? Kur Veç ka më se më falni kësi sene me thonë që sun për shejat e komunikacionit i respektoj fort, po s'muj mi dashuru. Për dhe se ma thuar, po dhe. Është dashnia respekti një. Qysh e sheh ti? Hajtë cila për qikave është ma shpejt, se Ganja gjithë të menu. Menoj se s'bojnë njona pa tjetrën, se nëse e don dikon, e ki pa tjetër me respektu. Nëse se don, s'munësh as respekt mi dhonë. Po bën nashta edhe mi dashtë me s'mi respektu, një kum pa shpesh shumë çifte që janë burrë e gru, për shembull duhen shumë, po edhe shahen e rrehen mes veti i bojnë tëna, po prapë në fund duhen. Normal se njeri konfliktet nuk mundet mi ndalë, ndodhin edhe në familje. Ku ka Po, konflikt, s'ka respekt nashta. Djem, muni me u përzika Unë pak. mendoj se pa njona tjetrën s'bojnë. I doni mikrofonët, që pse doni. Dikush që nuk të respekton, se di qysh mundet me dasht. Unë për mendim temin që ashtu mendoj, tash Po, se për di. që për shembull unë Kim Kardashian e du shumë, po ajo se më respekton se se më gjë. Po Dashuri s'un më një nalon ajo pse se më respekton unë mi dasht, apo di? Si taku live me të, se ato edhe e të respekton e dënë. Po nashta më dën fill, jo më më respektu. Elena ka në ko burë Drake, na ka në ko. Nashta edhe e kum taku live. Kanye West në lëmë për ty. E kum taku nashta live. Unë s'kum jo mujt me tjerë taku djem, live, ej, si tajna mos kësi. rrini Jo, veç në menoj pak Beratin më Peleni ndryshe ka se të Eli, fol. shumë mirë e tha kjo, ama unë pak më ndryshe diçka menoj. Se mundet, do me thonë, kjo tha nuk mund me respektu në qëfse nuk e dan, unë më me respektu edhe në qëfse nuk e du. Respektin ja do, po me dasht ju. A respekt më mi fol, edhe dikuj që se du. Po të dyja të bojnë pa njëna tjetrën. Po, ja s'bojnë pa njëna tjetrën Ja të vallaj dyja. bojnë. A bojnë a s'bojnë? S'bojnë, s'bojnë, të dyja t'ju. Bojnë. Pa njëna tjetrën A bojnë a s'bojnë? Hajde pse, hajde pse. Ka dalë, a pse ti e ka thu s'bojnë, edhe kjo po thot s'bojnë, kjo po thot bojnë. Bojnë pa njëna tjetrën. A bojnë me ditë pse, Që tha Valoni më herët, unë i respektoj shenjat e trafikut, ama nuk e dashuroj, nuk e dua atë person. Po, Kështu po, që që ato e respekti thashë tash edhe unë. edhe dashnia bojnë pa njëna tjetrën. Allah kom ti që atë fjalë tem pe thua, veç në verzion ndryshe. Ani dhe ti thujen verzion tonin, vllon e temin. Ani. Gane, Ganja për, për përvishet, po thotë që ky Berati do të ja fut për më duket. Që shtu e boni me skenar. Ha, me skenar është, po, me skenar o Berati. Hajde analiz çka ka bo ata, ja qëllun këto qikat ajo, si e vlerëson ti? Po veç dy copa falën tash. Po për çto dyja kallzoj herë. Po, po shkojmë copa copa, masi po thu copa. Kja misi. Po? Ma mirë. Ma mirë, a? Po, ma mirë. Ma, ma mirë foli, a? Po. Edhe Erza vallaj foli mirë. Edhe Erza, ma misin pak ma mirë. Pak ma mirë, a? Hajtë pi vesin këto dy tjerat. Këshiru më këto dyja. Elhome, hajde, elhome ti. Dil qiknej. Qiknej, a? Po, okay. se e po shumë qëtë komun karrik moderatorit ja nisi me moderu, hajde Elhame. Unë e thom hajde Elhame, ti duhesh me, me bo analizë. Kikës vend, kikës e në ula të se edhe Qërë atë ne më drejt ka trupi, kështë të rëdho pak. O, thejsha? Po, më thej. Ani, po është stili moderatorit ashtu. Si kena unë, s'po thej na heq, po rri drejt. Okej, okej. Elhame. E, a ka dashni pa respekt, respekt pa dashni, a duhet me konë dashnia me respekt, a respekti i pari te dashnia, se goxha lëmsh ta bona, po thuj shka dush. Ja, vale, një tërë për voqë tash ma zi se Bajrami. Deri shkurt. Okej, bim një Mendoj janar. që pa pas respekt nuk ka edhe dashni. Pa respekt nuk ka dashni. Po. Ti po mendon, shumë shkurt. A mundet një burrë me dash shumë një femën, po me s'mi respektu? Për zakonisht ka ndodhë përpara. Pik, respekti s'ka pas për femnën, për grun e ka dasht, po respekt për të ajo, qu lami kom, qu bëma drekën, qu Po bëma ka në çështje interesi aty. Atëherë, kur, kur është interesi, s'ka respekt. S'ka interesi, po atëherë, atëherë janë ka tradita tash janë gratë po vesin. Gratë, a? Edhe që tash ekziston që jo? Qysh? Edhe tash ekziston. Ekziston nëpër katune të vjetra. Jo, më ekziston. Jo, po më... Sa për në shehra, qëte gruja me, me, me bo buken atë. Po dhe është mos respekt, a bishe mungon tash të dashnia. Po që tash jo? Po pse në katunet vjetra dhe në katunet të reja? Jo, edhe për kantun, unë për vetin katun temin, burrat veten. Burrat veten. Se aty se kishe ngu grun tonë dhe që atë kishte tonë diçka me ba. Vetën, vetën burrat kur s'janë gratë në shtëpi. Të më respekton mu, e të më dënë, edhe pse unë e mos më desht. Okej, e pse s'pjep qatë respektin e njëjtë që ta jep edhe ajo? Unë ja jopi. Po jo se ti pak Po, ma që tash më rëndë, secili, pak ma vetë herët ajo re ka bot- është ka kundërshtim me bot llofet tua që tash, apo kupton? Se Po. the te na folin burrat, apo kupton? Po. Tash ti ti the Edhe- kur më respekton ajo pse mos më respektun ata. Tash ti ti Për burrat e vjetër unë thash, atje. Alo janë gjallë burrat e vjetër. Burrat, burrat e ri, Burrat e ri, Okej, burrat jam e ri ma qëta ditë në sheherë kundërshtim që me janë. vetën Dardh, tonë. Sigur që ta në sheherë. Dardh, Më falë se për ta Dardh, mëso me më ngu. E, burrat e ri ma ditët vjetra, se burrat e vjetër në plesht. Po tonë të që tash, që i kanë mi 40 e përpjet, alo janë me traditat boball. Me traditat Po ti o baba. mos fol për burra, ti fol për vetën tënde këtu. Për vetën ta ma? Po? Më mdodh, më mdodh. Hish më si kallzo se si kandidat je analist. Ti ku dal aty fole. Po thua? Po. Mja kallzua? Okej, hajde. Por nal ti. Atje. Deshta me thonën e femnës sem nuk ja kisha prish, thajt mbrëm. Shka se kishe prish? Thajt mbrëm. E çka kishe bo? Thajt, ja kishe lon thajt. A di me gatu ti? Di me gatu. Di me gatu. Që po dalim te temë tjetër. Ë, Një në konë dane gjithmonë, dhe më thonë që gruja gatun, o, femna gatun, edhe burri e marrë në shpinë, U ndru edhe i kryen ligji. punët e shtëpisë, ha? Ndru ligji. Nuk ka qenë ndru. Nuk ka qenë ndru, se që mujmi vetë qikat. A Gratë po mundi ne- punojnë, burrat po fshin tash. Shto po bëhet. Altini me ta minë mësu në rundën e dytë edhe tretë, aktivizohet pak. Po që të të Më parën thejt veç- se kuptova Altinin, a tha gjermanisht, a tha shqip. Edhe ja. Kysmet, kena me mytë, si të nzojnë. Po do me thonë që tash po kënëm pula, jo gjeli, po më doke. Ej, Po, Altin, a the shqip, a gjermanisht, a në një gjuhë të hujen. Cilën e the se se kuptova unë. S'po të kuptoj as unë ty. Ja, mirë të kuptu. a je ti full? A je ti knus? A e lufti? O Altin, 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 a the fjolën që do të thejve, a the shqip, që shfu, që shenë atë full që ta shton, a the në gjuhë të hujen. Anglisht. Anglisht? A ke mësu në internet, a? Qashtë është vëta? Qa po thua, jam nga dina se nga din. Po, ai në internet e, e mëson për sta, se... Hade, hade ta shullu aty. Faleminderit, një duaj trokitje për analistin tonë. E, a mujm, a mujm e mrri tash dhe më thonë që... Masi tha i ndru rolet, a muj me mrri që burrat me gatu edhe gratë me ndreq, pra a keni ndreq najherë naj ona naj i ti, ose a keni ndreq najherë naj me shafsiger naj shteker, ose... Naj punë të rëndë. Unë për veti po, kum punu edhe punë të mashkujve, kum punu edhe në baushtell, do me thonë, kum provu jo që diçka, po është, për mu puna është nderë gjithmonë. Ki punu për një ma, për një ma në baushtell? Jo, për një me, për një me, jom shku, kum punu në baushtell. I je hypë në skele? Në bashkë në skele jom hypë, në Zvicër. Ki qitë malte? Sa vjet i ki pas? Para një viti, do me thonë, 23 vjeç. Para një viti? Po. S'po më besohet. E kam me video, me fakte, me video në TikTok Nashta ki bo veç për video, për të në TikTok, jo, jo.